monopolizimin politik. Të lutem, në qofse mund ta them dhe unë fjalën time, se u diskutua kaq shumë për opozitën këtu, unë mund të flas për opozitën aktuale. Kam 2 vjet që jam në politikë edhe në Partinë Demokratike. Unë nuk kam parë ndonjëherë se edhe në të shkuar, ndoshta ka kaluar vështirësi edhe Partia Demokratike shumë, po u përmendën çfarë ka ndodhur me Lulzim Bashën. Unë mund të flas çfarë ka ndodhur me Sali Berishën. Dhe me Sali Berishën ne po flasim për zgjedhje që nuk ishin të barabarta, zgjedhje të vjedhura. Në qoftë se flasim për zgjedhje të lira dhe të ndershme, aty mund të diskutojmë pastaj për mangësitë e opozitës. Ne po flasim për një opozitë që kryetarin e kishte non grata, që sulmohi vazhdimisht, që nuk i doli emri në fletën e votimit, që ula pa vul, pa sigle, edhe pa gjitha këto, sigurisht që këto ndikojnë. Po populli opozitar sigurisht e kishte alternativën, u pa me foltoren kjo. Dhe në çdo mënyrë u munduan që na godisnin. Dhe tani, unë po flas... Tu ka probleme që ju më tegë opozitar. Po. Foltoria në gjykimin tim që një shpresë shumë e madhe, që diçka do ndryshonte. Që shpresë. Po nga foltoria tek produkti i sotëm pati degradim. Ajo që shpresë për demokratët. Jo edhe për demokratët, për gjithë Shqipërinë, edhe për të majtët. Edhe për të tjerët. Por ama që një gjë ndryshe në politikën shqiptare. Por është shumë kollaj dhe unë nuk jam dakord. Dhe unë nuk jam dakord. Është produkt medial edhe produkt i pushtetit. Më fal, një sekond, se e keni goditur foltoren kaq shumë. Jo, s'ka godas, por është vërtet. Foltori është produkt e pushtetit edhe produkt medial. Un po, edhe ta arsytoj, nëse do të analizoj pse. Po them që edhe kjo tani siç u diskutua këtu, që fajet i ka opozita, fajet i paska pas opozita, fajet i ka aktualisht opozita. Jo, më fajnë ka populli, e thate. Kjo nuk si... Jo, jo, unë kam popra. Jo, thate, ka shëkërinje, pra. Fajnë ka populli. Që e ka populli fajnë. Pra, vetëm Berishën se ndryshojmë, do populli mund të ndryshojmë. Do Berisha së ndryshojnë, a i është konstante. Berisha, Rama, Meta, këta e në konstante. Në qovë se këta nuk e dalin, ndryshojmë popullin. Vetë po komenton, dhe të djathët, një pjesë shumë e madhe beson tek Berisha, pikërisht e kanë treguar rezultatet. Kjo është problemi, kjo është problemi sepse janë ata gjithë bashkë janë pak, nuk janë ai është shumicë brenda. T'ju them vetëm brenda PD-s, po është pakicë në shoqëri. Loriana, pse zemrës rrishën Zvicër? Aman. Sepse doja t'i japja një shembull ndryshe. Jo, po po jap shembullin gabimisht. Dhe më vjen shumë keq që e bën këtë koment. Më vjen shumë keq se tregon mungesë patriotizmi të theksuar. Po mirë, ma le këtë, po... Tani, unë po them vetëm një gjë. Dhe dua tregoj një histori. Shpesh më pyesin mua si u gjonde në Partinë Demokratike. Si ta bëri ofertën, kush ta bëri ofertën. Asë kush nuk ma bëri ofertën. Unë shkova me dëshirën time dhe ti e di shumë mirë sepse e kemi diskutuar dhe bashkë për të kontribuar në politikë. Si një model i një grua jetë re, një nënë jetë re, që vjen nga jetesa jashtë dhe do të kontriboj për Shqipërinë, sepse e di që Shqipëria është vëndi ku ne duhet jetojmë, ku Shqiptare duhet jetojmë, e jo tikin e ta gjenë tjetër kundë. Dhe ku shkove? Unë nuk jam dakord. Shkove ki një zyrë antarësia, për shkove takove Berishën? Se kjo është diferenca. Pra, ku ke institucione... Takova dhe Berishën dhe Bashën. Kjo pra është problemi pra. Kjo është problemi pra. Po ky është problemi, pra nga lartë poshtë. Më fal, Endre, unë isha një person publik, unë isha një person publik, unë nuk është se isha askushi. Dakor. Loriana, mos një njerëz që bashkohet me Trumpin shkonte zyra e seksionit të Republikanëve. Mund të kontribuoja me një lloj stafi. Ata mbrojnë këtë direkt dhe nuk isha askushi, më vjen jo, më çuditë. Mund të ishte futur në primare, mund të kishte, pra, po të kishte institucione, mund të ishte futur në primare, pra po të kishte një institucion demokratik. Shiko, unë erdha të shikoj. Shikoj diskutim që bën Bosha se e din që është njëta gjë. Nuk kanë funksionuar primare. Në primare fiton ai që ka mbështetjen e antarësisë, jo ai që është më i miri. Primare me fotografi. Nuk kandidoja për deputete, më. Ja flas për primaret paritare. Se jo gjitha rastet funksionojnë. Po. Dhe më fal, dhe dua të them, sa njerëz vinë në Partinë Demokratike ose në përpartitë politike me dëshirën për të kontribuar dhe për të përfshirë dhe për të bërë një gjë të mirë për vendin. Dhe shumica e njerëzve që janë persona publik shohin ato interesat e tyre dhe nuk përfshihen se thotë më prishën punë këtu, më prishën punë atje. A mund të them unë që edhe mua mund të jem prishur punë nga politika dhe po flas shumë hapur këtu. Kam pas ndjekës nga të gjitha partitë më përpara. Tani janë më të veçuar. Megjithatë, unë besoj në një kaos, kam besuar në një kaos që ti nuk e beson,
por që është e mirë për të gjithë shqiptarët. Ti më beson te një njeri, jo ke kauz. Unë besoj, tek Djata, unë nuk besoj vetëm tek një njeri. Ti beson tek Berisha, se po që ke Djata, ato që propozon te Berisha po i bën Rama, njësoj është privatizime, oligarkët i soi janë, pra po i beson ke ide ti, ti do të kishe votuar soi, si për Ramën, se Berisha, se të njëjtat gjëra bëjnë ata. Jo, më vjen shumë keq. Ja të njëjtat njerëz. Më vjen shumë keq. Të njëjtat koncesione, që nga Rapiskani, që nga Zamir Mani, që nga Çet Kastrati, janë të njëjtat njerëz që kanë pasur të njëjtat punë publike. Të njëjtat monopole që kanë pasur atë në Shtetet Bashkuara të Amerikës kur vjen president ndron biznesmenët. Jo, jo. Ta besoj që në 2 minutë se kjo është bërë edhe një herë. Ku në Shtetet Bashkuara të Amerikës më lër ta mbaroj. Janë të njëjtat kompani që kanë 100 vjet. Edhe në ka ndruar Mussolini sistem dhe ka ardhur sistem demokratik dhe fjati është po aty. Tani kjo histori që abuzon me njerëzit duke ju dhënë emra sikur këtu, edhe po të vish ti, do punosh po me të njëjtët njerëz. Sa po si, po shoh. Kjo pra është tani. Ata mos e kanë e para sepse është populizëm. Jo më është populizëm fare. Se unë nuk besoj ke skema e PPP-ve. Unë nuk besoj ke privatizimi i publikës dhe ke privati më i mirë se sa kishim njerëz. Po s'ka problem. Kishim shtetërore. Jo, se kishim, se kishim. Ne përfunduam të se kishe, nuk jam për atë unë, nuk jam për atë unë. Unë jam shtetit që ndroj shtet, publikut, privat që ndroj privat. Këtë ekonomit lirë tregu, po të këtë publike. Që duhet, sepse këshu i gënjë njerëzit, me i dene Spaku, do bi Spaku, do vendosi drejtësi, do ndroj prona, do ndroj këtë. Jo, jo, Spaku meret me atë çështi që po e tonë. Vënde demokratike sot, kanë edhe treg, kanë edhe shtet. Dhe çdo njeri që ta ardhur, gjithmonë ka të adopsojnë shtetin, t'ja ka lënë privatin. Ka thënë do ndroj këtë, do heqë këtë, do bëja atë dhe kam punuar po vetë njëtë njerëz. Shiko, Blendi, unë personalisht nuk do t'i jepja, nuk do t'i 800.000 euro, ndihmë ekonomike, çet kastratit çdo vit, që e jep kjo qeveri. Ora, ajo qeveri ka dhënë të njëjtën gjë. Jo, ka rëndësi shumë ajo, sa ato 800.000 euro, po të japë qytetarit zakonisht, po të japë këtë gjë. Pensionistët që janë këtu, i bën punë, ati si bën asim me njerëzve. S'është abuzim. Ju thua që do vi unë dhe do bëj pasanik të ri. Jo pasanik, ata që janë do jenë.